Paralajmërimet për arritjen e një zgjidhje përfundimtare në mes të dy shteteve, Kosovës dhe Serbisë, si dhe gjendja jo e mire të drejtave të shqiptarëve në luginën e Preshevës, kanë ndikuar që kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare, Ragni Mustafa, të propozojë mbajtjen e një seance të jashtëzakonshme të kuvendit të këshilltarëve shqiptar të tre komunave të luginës së Preshevës. Në këtë seancë, sipas Mustafës, do të kërkohet përfshirja e Preshevës, Bujanosit dhe të Medvegjës në dialogun përfundimtar mes Prishtinës dhe Beogradit në Bruksel. Në këtë seancë të tre kuvendeve të këshilltarëve shqiptar të tre komunave, do të mandatohen institucionet e Republikës Kosovës, filluar prej Prezidencës Republikës Kosovës, Qeveria Republikës Kosovës dhe Parlamenti Republikës Kosovës, që në emër të shqiptarëve të luginës Preshevës të merren me statusin politik tyre përfundimtar në këto zgjidhje, në këto dialog përmbyllës ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit zyrtar. Mustafa ka thënë se deri më tash janë mbajtur dy takime konsultative me përfaqësuesit e të gjitha partive shqiptare. Partia Demokratike Shqiptare ka ftuar gjitha subjektet politike shqiptare në luginë Preshevës, përfshi dhe shoqërinë civile, ishë luftarët e ushtrisë trinitare për Preshevë Bujanos Medvegj, dy shoqatat e organizatës së veteranëve të luftës në Preshevë dhe Bujanos, për konsultimin në lidhje me mbajtjen e seancës përbashkët të kuvendit këshilltarëve shqiptar të tre komunave Preshevë Bujanos Medvegj. Kuvendi i kuvendarëve shqiptar të Preshevës, Bujanosit dhe të Medvegjës, edhe pse nuk ka karakter institucional, jo zyrtarisht paraqet një institucion uniteti politik të shqiptarëve në luginë. Seanca e jashtëzakonshme, sipas paralajmërimeve, pritet të mbahet të shtunën në Bujanos, ndërsa vendimet e marra do t'i dërgohen të gjithë faktorëve relevant në rajon dhe atyre ndërkombëtar.